Për shkak të pandemisë COVID-19 dhe rregullave të vendosura nga Ministria e Shëndetësisë, falja namazit të Fitr Bajramit këtë vit u bën në xhami. Mufti Imam Muhammed Sytari bashkë me urimin e kësaj feste përcolli edhe mesazhin e tij që u kushtua për yllës që po kalon vendi ynë. Gjatë kësaj për yllës shumë vjeçare, shumë kush në këtë vend është përfluturuar, duke përballur fenë kryesore të këtij kombi, siç nuk e kanë zakon as burrat e urtë, as vizionarët, as furat e shtetit, as dignitarët, as prinsit e urt fetarë, as drejtuasit larkbanës. Edhe në këtë muaj të begat kemi dëgjuar andej të dhejt të pavërtetat të mëdha, cënime dhe keq trajtime të imazhit të islamit në vendin tonë. Kemi heshtur për shenjtërinë e Ramazanit të mallëndshëm dhe kemi vazhduar rrugën tonë, jo se nuk dim të flasim dhe të kthejmë përgjigje. Por sikur se përmendje dhe imami i dëruar në ligjëratën e tij, kur ignorant flasim, ne vazhdojmë rrugën përpara. Ne jemi musliman, dhe muslimani është njëri me dinjitet, është krenar, dhe nuk e kthen kokën sa herë që dikush aty shka lëshon një zan, sa djathtë as majtës. A është kohë që ne si musliman të zgjohemi nga lumi i rutinave folkloriste, i besimit si përfaqësor, i shprejhjeve dhe një standardit të ullët, i angazhimit me qeshtje jo thelbësore, që kati-kati në ka këthyë është një imazh i paprekur i shembull të Bani Israilëve, për të cilët flitet sa e sa në Kur'anin famëlartë. Sot dëgjojmë dhe lexojmë që abuzimi me muslimanët dhe emrin institucionit të tyre është bërë edhe një satiristik, me të cilin politikanët e këtij vendi gjuajnë njëri tjetrin me deklaratat shpesh të pakuptuara të tyre. Mirë po, a nuk duhet i bëhet kufiri kësaj gjendje? Është shumë vonë madje për këtë. Por si? Me fjalë, me ligjërata, me peticione, me votë, me heshtje, apo me çfarë? Për të çdo thirrje, për të çdo propagande, e për të çdo përpjekje për të përbalë qoftë edhe një hapësirë sa do të vogël nga kjo fe e mallëndshme islame. Prandaj të bëhemi gati me zemër dhe me shpirt, sepse ky shekull është shekulli i islamit, por shekulli i islamit kërkon burra dhe kërkon njerëz të angazhuar me zemër dhe me shpirt. Burra prej atyre të cilët i përmend Allahu Azza wa Jalla në Kur'anin famëlar, të cilët e kanë shitë zemrën dhe shpirtin tek Zoti i gjithësisë. Me përmbylljen e 30 ditëve të Ramazanit, besimtarët musliman bashkohen në lutjet e përbashkëta të Fitr Bajramit, siç është bërë traditë ceremonia faljes u përcoll drejt për drejt nga ekrani TV1 Channel.